Mirëmbrëma gjithëve, i nderuar ministër, miku im Rustem, të nderuar shkëlqyesi ambasador, të nderuar general, zonja dhe zotrinj, është një kënaqësi vërtet e veçantë për mua që t'ju mirëpres sot në një moment vërtet të rëndësishëm për gjithë shqiptarët. 10 vjet më parë, Shqipëria u pranua si antar e aleancës më të madhe ushtarake që ka njohur ndonjëherë historia. Sot, një dekadë më pas, unë jam shumë krenare që ne jo vetëm e kemi justifikuar atë besim, por fal punës dhe kontributit tonë ja kemi dalë që të kthehemi në një partner të besueshëm dhe në një aset strategjik për aleancën në rajon. Një partner që jo vetëm po punon për të përmbushur detyrimet e tij ndaj NATO-s, po që në këto 10 vite ka treguar vazhdimisht se është i gatshëm dhe i aftë të kompensoj me shumë dedikim dhe me profesionalizëm edhe ato që ndoshta mund të konsiderohen si mungesa apo si kufizime. U deshën vite dhe dekada të tëra pune për të përmbushur kushtet për antarësimin në NATO. Sigurisht që nuk ishte e lehtë, sepse Shqipëria që ëndërroi për herë të parë ëndrën e antarësimit në aleancë ishte një vend i rënuar, i sa po dal nga 5 dekada të një regjimi të egër, që në terma vlerash dhe vizioni për botën dhe për shoqërin, përfaqësonte antitezën e çdo gjëje që përfaqëson NATO. Por është dashur shumë e shumë punë dhe në këto 10 vjet për të vazhduar transformimin e forcave të armatosura dhe mbi të gjitha transformimin e shtetit shqiptar dhe të shoqërisë shqiptare. Sepse kemi qenë të vetëdijshëm që në kryet herës, që NATO është shumë më tepër se sa një aleancë ushtarake. Mbi të gjitha, NATO është një aleancë vlerash, një aleancë vendesh të cilat i bashkon jo vetëm kërkesa për siguri, por edhe besimit tek vlerat e humanizmit, drejtësisë dhe demokracisë. Është ky fakt, edhe më shumë se sa fuqia ushtarake dhe siguria që ofron NATO, ajo që e bëri integrimin në këtë organizatë një mision historik të shqiptarëve dhe një rikthim në identitetin e tyre europian. Nesër do të kemi një agjendë të ngjeshur festimesh, por edhe diskutimesh mbi punët që ende na presin, mbi sfidat që kemi përpara dhe mbi mënyrën si do të planifikojmë dhe do të punojmë gjithë bashku për t'i përballuar këto sfida. Sot jetojmë në një moment ndryshimesh të mëdha historike që padyshim do të na përballin me shumë sfida dhe shumë kërcënime ndaj sigurisë. Do të na përballin me nevojën për t'u përshtatur dhe për të reaguar. Dhe unë nuk kam asnjë dyshim që ashtu siç ka bërë gjatë 70 viteve të ekzistencës saj, NATO do të di sërish të ndryshojë dhe të përshtatet ndaj çdo krize dhe çdo kërcënimi. Sepse kjo është një aleancë ndërtuar jo thjesht mbi konveniencën apo mbi frikën e momentit. Është një aleancë e ndërtuar mbi një vizion dhe mbi disa vlera themelore që i ndajnë të gjithë antarët e saj. Dhe zor të ketë një themel më të fortë mbi cilën të ngrihet një aleancë ushtarake, se sa uniteti, solidariteti dhe kohezioni mes kombeve të lira dhe demokratike. Nuk mund të ri pa theksuar, se gjithë sa Shqipëria ka arritur në këto vite si pjesë e NATO-s, nuk do të kishin qënë të mundura pa ndimën dhe mbështetjen e partnerve dhe aleatëve tanë strategjikë. Ndaj përfitoj nga rasti për të falenderuar përzemërsisht Shtetet e Amerikës, Shtetet e Bashkuarat Amerikës pikëspari, për mbështetjen e pamatshme për modernizimin e forcave tona të armatosura. Dhe me radhë të gjithë aleatët tanë strategjik, Italinë, Greqinë, Turqinë, për mbështetjen e jashtëzakonshme për edukimin, trajnimin dhe modernizimin e forcës tonë, por edhe Britaninë e Madhe, Gjermaninë dhe çdo vend aleat me të cilët kemi përfituar jo vetëm praktikat më të mira për zhvillimin e forcës tonë, por shumë më tepër se kaq. Nuk dua ta zgjas më shumë sepse e di që nesër do të kemi një tjetër ditë të mbushur me fjalime, por dua t'ju falenderoj nga zemra edhe një herë për praninë tuaj, t'ju uroj një darkë të këndshme dhe pa diskutim një qëndrim sa më të këndshëm në Shqipëri. Faleminderit gjithëve që jeni sot këtu me ne.
Thank you.